Është dhjetori 4 që Bashkia Lezhë në prag të festimit të vitit të ri organizon panajirin e gjelit të detit. Me qëllim për të krijuar mundësi për fermerët e Zadrimës në promovimin dhe shitjen e këtij produkti, Bashkia u ka caktuar atyre vende të posaçme. Zëvend Sekretari i Bashkisë Lezhë Enver Afizi bënte ditur se ky panajir ndikon në krijimin e një klime mbështetje për fermerët e këtij aktiviteti prodhues kryesisht në Zadrim, ku rritja e gjelit të detit është një traditë e kahershme e kësaj zone. Ne mundohemi që t'i krijojmë hapësirat e nevojshme për shitje. Pastaj ato janë çështje tregut. Konkurrojnë edhe me këto që shiten në supermarkete, por njerëzit gjithmonë janë tendenca drejt gjës gjallë që është bio, që është ushqyer me jo me koncentrate. Kjo është ideja. Prandaj kemi ofruar këtë panajir këtu që t'i ofrohet qytetarit një produkt sa më bio, sa më cilësor. Vetëm në njësinë administrative të Dajçit kultivohen rreth 4500 krerë të shpërndar në fshatrat Dajç, Kotër, Dragush apo Kodhel, ndërsa në gjithë Zadrimin numri i tyre arrin në afër 15000 krerë. Gjelërisit e Zadrimës shprehen se me gjithë vështërsitë që hasin, nuk abuzojnë me ushqimin dhe nuk e kanë braktisur këtë traditë. Kanë vështërsi shumë të rrisësh me gjona bio, din? Jo me koncentrate. I maj i rrisë me gjona bio, me misër, me grur, me vezë, kërë janë të vegjel, a dhe në si këna parit dikur, me pak qomë, se me këso. Në këtë panajir, veç gjelave të detit, uftuan edhe prodhues të tjerë nga gjithë fshatrat e njësive administrative të Bashkisë Lezhë, që duan të promovojnë prodhimet e tyre bujësore e blektorale bio. Në këtë panajir, një vend të veçantë, zuri dhe promovimi i prodhimeve të bletarisë. Bletërisi i njohur Jak Noja ka sjell në këtë panajir një sasi mjalti të prodhuar nga 200 koshere bletësh që sot ai administron në parkun e tij. Aktualisht si flasim, kemi 200 koshere. Mjaltin e kena si mas kolotave, ndajmë veç e veç në përbidore, ashtu nuk i përzim kolotat, në gështenjen veç, shërbelen veç, poliflorën veç, tromëzën veç, por ne kemi punu me ta, prodhim kemi marrë edhe trek kemi gjithë. Panajirët e tila promovuset organizuara nga Bashkia Lezhë po ndikojnë në rritjen e tregut e interesit për shtimin e numrit krerëve të gjelit të detit, por dhe numrit të fermerve që merren edhe me aktivitetet tjera të prodhimit bujësor e blektoral bio.